pyetjet janë tuaja. Së pari, kam patur një takim shumë të mirë me presidentin Macron, Emanuelin, dhe ishte një takim me shumë nisma. Vërtet, jo një nisma apo dy nisma, po shumë prej tyre. Dhe do të flas për të gjitha ato, për shumë koalicione për artillerinë shumë i mirë, ky me Shoban, por edhe me partnerë të tjerë. Pra, gjëra shumë konkrete. Ne duhet të mbijetojmë, dhe që të mbijetojmë për Ukrajinën, do të thotë që të kemi vendime konkrete. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj nuk mund të ndaj me ju për shembull shifrën për artilleri ose për armatime të tjera që ne mund kemi, 155 të një lloj. Pra, ne na duhet që të mbijetojmë. Çfarë do të thotë? Kjo do të thotë që gjithçka që ne kemi vendosur, gjithçka, çdo lloj ndihme duhet na arrijë ne në kohë. Kjo është nisma më e mirë të gjithve që na i sillni armatimet në kohë, nëse mundeni. Pra, nëse është marrë vendimi që të na mbështesni, atëherë kjo është çështja që lind. Dhe nëse ne do të fitojmë apo jo, do të varet nga kjo pikë. Dhe prandaj, ai pati shumë vendime si të ndryshohet aspekti kohë, si të forcohet Ukraina në fushat e betejës. Pra, ne folim shumë për çështjet e inteligjencës, për drone, për bashkëprodhim, gjëra teknike, shumë. Ndërsa pyetja tjetër që ju më bënë, pra, nuk kam qenë në summit dhe a i tha që ose u fol për disa ide të tjera, të reja, se si mund të fuqizohej Ukraina dhe tha që do t'i ndaj këto ide me mua kur të kthehet në Ukrainë. Më duket më tha që zyrtarisht do të vinë në Ukrainë në mes të këtij muaji ose të muajit tjetër, se në cilin muaj jemi? Në mars atëherë, në mes të marsit do të kthehet. Pra, nga data 24 shkurt, të gjitha ditët janë njësoj dhe janë një ditë vetme për ne, prandaj më falni se nuk e mbaj mend datën e sotme. Dhe mendoj që ai do t'i ndajë këtë ide të tij me mua kur të takohemi dhe atëherë do të mund të përgjigjem pyetjes tuaj sepse do të njoh me hollësi planin e tij. Po gjëja më e rëndësishme për të kuptuar është që kur ne ndajmë me njëri tjetrin nisma iniciativa nga më të ndryshmet, të gjitha këto janë, si më thënë, hapi i dytë, i katërt, po hapi i parë është mbrojtja. Pra që ne të jemi të fortë në front. Dhe është rëndësishme kjo, sepse tashmë ne kemi disa pyetje për këto paketa me partnerët tanë. Partnerë Europian dhe Shëban, dhe natyrisht që falenderojmë Shëban për udhëheqjen që ato kanë treguar, por edhe për partnerët Europian, edhe për partnerët të tjerë Europian si mbretëria e bashkuar. Por sot ama është rëndësishme për ne që të vazhdojmë të qëndrojmë të fortë, sepse nuk kemi as kohë as alternativa, sepse të gjithë ne na duhet që të përballemi me një vrasës, thjesht vrasës. Yes. Kaq. Hitleri. Part 2. Pjesa 2. Hitleri, pjesa 2. Në rast se po flasim për Netflixin, bëhet fjalë. Pra, është vërtet një rrezik i madh që i ka nosur jetës tonë. Dhe unë nuk do doja kurrë që të ndodhe kundërta, po unë besoj që të gjithë ne duhet përgatitemi të përse, që të jemi të fortë, të përgatitemi për luftë apo për paqe. Nuk është aq e rëndësishme, po është e rëndësishme që të përgatitemi për hapat e tjerë që do të ndërmarrë Putini. Në rast se nuk e bëjmë këtë, want to push him back, ose në rast pra se ne duam që ai të mos t'ia dalë mban, atëherë ne duhet përgatitemi që ai të zbrapset, ne duhet përgatitemi për luftë natën, ditën. And Prime Minister me armatime, dhe natyrisht, kryeministri e tha që lufta nuk ka distancë, është në agim, apo në mes të natës, në mes natë, sepse mendoni si kur t'ju luftojnë në mes të natës, pra ju duhet të jeni të përgatitur në rast se ka, pra ju vinë, ju hedhin raketa, ne duam të jemi të fortë, dhe ne Putinin do të mundim. Kjo është iniciativa jonë, kjo është nisma që ne kemi. Dhe nëse ka iniciativa, jo vetëm në Europë, dhe në të gjithë botën që e fuqizojnë Ukrainën, atëherë janë të mira për të gjithë botën. Faleminderit.